Mirë brama, mirë se vini ardhë. Jam shumë e gëzuar që i shoh shumë spektatorë. Jam e gëzuar sigurisht jo për veti, jam e gëzuar për këtë rinit mrekullueshme që na ndjek në çdo shfaqje të koalicionit tonë. Kjo nismë që na kena marrë ka për qëllim jo vetëm me shpërnda mesazhet që koaliçi i para 100 vjetëve ka shpërnda e fatkeqësisht, ta fatmirësisht nuk e di, edhe sot janë po të njëjtat. Ka për qëllim edhe me i tregu shkodranëve se ka shpia, ka sheshe, ka rrugica në Shkodër, të cilat na duhet me ditë me i dash. Në rastin konkret, e kena ardhë sot te Deli, ashtë mik pritësia jo në rallës, të cilë për hirë vërtetës ka një dashamirësi shumë të madhe karshi teatrit. Dashamirësin e kanë diftu me gatishmërinë që ata kanë pasë, unë një nevojen t'ju them që këta loj shpijash ne duhet me i rujt sepse janë të ralla në qytetin tonë. Edhe pse Shkodra duhet me thona që ashtë, ashtë aja që i vron ma shumë se çdo qytet tjetër. Ashtë ma anti-beton se çdo qytet tjetër. Sonë të ashtë faqja e tretë, titullohet Kopshti. Në trupën që do të shifni sot, janë të gërshetu me rinia bashkë me jo rinin, se nuk po disë me gjithë fjallet, dhe më kanë eksperienca bashkë me të rrit, me të rrit. E vjetra me moderne. Ju keni me paket, e di, jam krejt e kjartë se shka është ba, se unë e kam pa shfaqen, sigurisht, por që dhja ma e madhe, thona në në Shkodër zgjatë tre ditë. Ju bëjmë e dije që nuk kam e zgjatë tre ditë. Kam e zgjatë shumë ma shumë dhe unë shpresoj që në përshpia tuja me miqët e me kolektuj, ju të bisedoni rreth koliqit, ju të i thoni edhe të tjerve se koliqit duhet me u ledzu, edhe pse nuk ashtë krejtë e thjeshtë, sepse duhet edhe me ditë me e ledzu. Ne në është a ju a kena shkurtu pak sa punën, për mos me e ledzu thjeshtë me e pa. Por në besoni që me ledzu ashtë një anër krejt tjetër për e kësaj që po shofim sonte. Ju falenderoj edhe një herë që keni ardhë, e shala ju vëqë. Shuk Dila. Unis, dalë ka dalë, ka arra ma. Bako, e asaj mas ditje, Koriko, Koriko, kishte njës me ullë pak një fry me hol... Një fry me hol ere. Një fry me hol ere. Që vinte nga kodrat për te kjerit, e me gjitha te, ullat e muret, mlejës për zhegut fort... Flakrojshin! Papa, flakrojshin! E le ta që dili po binte, dumat, zapullushme... A-a, por e zvunte nga gazetit. Pak! Pak! Pak, për para. Ishte qurë prej gjumit. Ishte la e fresku mirë e mirë me ujë pusë. Ma sa kohë po knaqem me ujin e pusave të Shkodrës. Cilit nuk i gjinë shoqje, e? Atë sa është, sa ka luzuar legjenda mbi virtytet. Çe gjoja për maka. Ishte me kujdes. Ishte me kujdes. Ishte vesh me kujdes. Ishte vesh me kujdes. Masia merr të mendja se shumë sy do ta përsjellsh. Ullës, nga birat e dyrve, e nga grillat e dritoreve, Shuk Dila po shkonte me këthy një vizit të arra malë. Shuk Dila po shkonte me këthy një vizit të arra malë. Krejtë me arra një në tim Shkodër, ma sa vjeq largimi, shumë vizita kishte pas prej farefisit, miqve e dashamirve. Për te zakonisht, këthymi të këtilo i vizita që ishte një mërzi. A ditë veç, shkonte me anje të shoqja. Një ila ka e lartë, se shpje në bërësaj kishte kaluar gëzush me të lume, në kohën e fminis. Dijet prej gjithkujt, se sa ma shumë vjetë të rinjëri jo, largë vendeve që qenë skena e lojnave fminore, a që ma tepër, këta, rëthon me avullin e andrave, e a që ma i ma bërë të shiri me i pa. Në ato ditë po atë këthimit, tu fillu prej skudave ma të vogla të shpizve, e tu me unë rrugacin ma që të mangu qytetit. Gjdo ven, e gjdo sen, i zgjon të shukut shpirt.
kujtime. Herët anshme e herë malëngjyshme. Do ecë me hapin e pa ngushëm, një shëtiti që ka mjaft nga musjel, a i shikon të përreth me një shijet veçanë. Të tana, shtu në përte i matë e mend. Ato mure, ato gardhice, ato shpia. Edhe tash që kalon të midis ty në maso vjeq, prap se prap visheshin me ishi të reja, e të papritën. Gisht. Të numru. Një. Një budo. Një bol. Balo! Me kthesa, me kthesa. I tërthort. Një bol i tërthort. A, duba. Kafas duba. Kafas gandelin. Der. Qatit, shpi. Një bol i tërthort, shpi e. Flok, bem, fruta. Fera! Manafera! Mana vera. Mani leg. Ja! Ma, një bol i tërthor shpije me një man. Pra flok. Denon, një balli të rëthor shpije me një man denon. Përpora, një balli të rëthor shpije me një man denon përpora. Një cjallën rrugoqe. Do t'hije, mister, me t'po ma nuk proqe t'lea. Fumin që nuk shife, ku një lomni e pa njën kalon kam zbafe. A i përkunej, si një andër e amër të i ecë. Ma ke që frega, ma ke që porta, se ben për vino, që me solakua, e noj e vivo, e noj e famo, që me solakua, non te pagamo. Ma ke që frega, ma ke që porta, se dentro il vino ci ha messo l'acqua, e noi è timo, e noi è famo, ci ha messo l'acqua, non te paghiamo. Zaher kur ish për jashta, në një tryeskafje, vetëm. Da solo, ma albanese, ma che fai qui da solo? Stai sempre lì che pensi al tuo paese. Spesso. C'è ancora la guerra da voi? Non c'è la guerra in Albania. Ah, già. Ah, perché voi eravate con l'Unione Sovietica. No, sì. No. Ah, no. Ma con la Jugoslavia, allora? No, neanche. Ma, scusa, perché ve ne andate via dal vostro paese, allora? Per la povertà o per il comunismo? Ma non sono forse la stessa cosa? Boh, che ne so. Tu pensa che da noi i comunisti sono quelli buoni. Allora, ti piaccio, Ma quanti anni hai? Oh, ma che vuoi? Guarda che sono grande e vaccinata io. Sono quasi maggiorenne. Guarda questo scemo. Zaher kur ish për jashta në një tryeskafje, vetëm. Në mes rrobames tronditse të një qyteti të madh. Përkujton të qetin e Shkodrës largët e fluturon të atje me fuqinë e përfitërimit. Endej në përullat eshme, në përheshtin e kopshtive e shkelten bi praqet njohona. Shetime da. Nga shti, mas 10 vjeç largime e madhi, realiteti kishte andin e andra. Befas, u shkun prej menimeve e thame vete. Mas kam kapu rrug, shikoja neje, kneje, e orë vetë me gjetë drejtimin që matë e mëmë, sin anë, që është fmi. E kam lënë mrapë, edhe me të vërtetë e kishtë e kalu rrugitë, këthëu, kërkoj, rëmë të, e mbëriti të dera. Elmume dhe enzime prej motit, me kaldram të rrau për para ku bari kishë mbinë dërmjet gurme. Po, ka dalë.
Trokloj! Si me kanë të iroj një dere magjike, që do qile në botën e shtukun të fminis. E dera u hap prej. Një shërptore kuqaloshe, ftyrë rumolog, e cila, sa pau gjallin... Pau! Kuqe dhe ma tepër, se u kujtu me njëherë se kush ishte. Në gjithë që se kish pa kur e iku. Shërptoria, la shkarpa të fund shkallëve, e unë gjithë në tura vrat me lejruzojnë në shpisë. Shuku, me bujës në gazë për ikën e marsh me të vajsës, e mylli vetirë, e me hapat nga dalëshëm. U afru nga shkallët. Syni e ti pushon të manje të gjallëpër. O bori ishte krejt ashtu si në konat kalume. Vetëm atje në fund, mas e rëdis, ku dikur një garde donte për një fqinji, ta shtingë i e një murë. Shpia, veç ishte e lyme, dysi e mere me tume, pse tjetër në drejmë s'kisht e psu, me qardak qelull, shkala druni për jashta, drejtoret me hekuro! Kërët si për poro! I ki ti bërbërde! Por syt e shukut, ishi ngull plot dëshirë mi derzën e kopti që shtrihej anë mas shpis. Kur një zë grujet, ku mboj prej qardakut. Hajde shuk, urna! Shaqja, me dur për mrapa, ku e zgjil shpejt e shpejt bogjën e barve të lame që kesh ku për parë, u duk maje shkallëve. Shuku, unë gjitë, u murë në grytë me te. Njësë të jarë. E hynin odën e miqëve. E va aty gjithë shafja ishte në vënd të dikushë. Urna. Falimënes. Shaqja, nej kun rulti, zoni me ku ven. A dzëndes, pa shafen që kena, s't kam njoft kur erdha me t'pa. E shqyqja, si shkoj në vjetë, një kash të mojmen. Një të shmërbohet se të po është të lujt në kopsht. E, sa fort në ke kastigue, mare shuk, kur ke ke një vacër. Tanë fmi dhe më halës, me grumullojshë në shpi. E, atë bje nërmën, kur vishë me bujt të në. E, dritë bast. Lushi, gjithë herët ka pas ngoj kur ti ishe për jashta. Lushi ishte i shoqi. Që kishte deg i shkretit. Shuku në qeshe me knaksi. Pavan përqyqe. Zani i grusi e honte amën fund shpirti të i gjallë pa pushim dit haru. Qe, po të mëllë të një fjesë, po të lëshon të kryët put në rrymin e kujtimeve, krejt jeta e kalume jashtë të shkodrës, zhduke. E aj humte si mos kishte kena spak, e kthehej për sëri i vogën. Kalama i pa qetë. Shpirti ngrej natë e ditë, në një dëshrim të pamarum, loje e arktim. Marë shuk, marë shuk, sa fart ka dash lushi ngrat. Si të thaq, nuk shkote ditë që së të përmente. Lini ishte alan shkollë, më deshtë, kur diq lushi, me e da prej shkollet e me qitë në pazar. Lini ishte i biri. Fart ma ka pas dash qefi shok. Që ti ishe dhe ti ndarësën të linit vjetë që u martue. Besa, unë shpeshti thuishem. Nuk e dzeni besa ke që mbjen që sa shuku këto. Na ka shkue, shumë mirë darësma. Edhe nusja na ka dalë që matë mirë mos të lypish. Po që ba ma kjo nuse? E shuku ashtë i yni? Sa nevoja me u godit një që fartë? Shaqja u që me pa. A kishte menen me u duk? Nusja! Shuku, nga vani korrinte monohi me sudit kopshtin në përdritora.
koksti ishte i hapë. Por shuku nuk shifte veç një skajt të tij. Dhe fiku në bikan që shtrin të degët të mlat deri të dritorit të otës. Ah, e kopsht. Lam gjelbrore i lojnave mat bukrat finis. Ishin 10 vjetë që se shifte. Por gjdo skajt të tij, gjdo kam, gjdo ka qu. E gati, gjdo fije bari a e mat e ma. Se mi samnin mat vogla të mram, lullzonte një kujtim i jam. Rjashta, në vetë huj, për gjithë pranver, a i kopshti kishte bleru midis shpirtit. She, nusja e linit. Shaqja, tu hy me nusen, jak put i fije në menimeve. Majen, e bisedun. Edhe djali, nisi me thonë kaj fjoll. Sa mos me lënë të kuptohet këtë qeshtja për malshme e ti, të i fol. E shikjo të nusën me bishë synit. Nuk kishtë nëjtë bukurit malve. S'kishtë bukurit malve, eh? Por si një dritë në dzetë, që arëthon të ftyrë, të bante me njërë simpatike. Ishte vesh shkodranisht. Ishte vesh shkodranisht. Brana vet zes shnëriqen. Këmish halkote. Me boqet kuqe për para. Me boqet kuqe për para. Tu pëm përzëm. Hove, hove, merte me shiku, por neshte shikim djallit gullën te, e ullë të syt me i herë, të i rohë qërpik. Shukut ju dukte si me pas njohun gjithherë. E kur ishte në parë ti u shumë në vizat karakteristiket puta, që edhe jo kishte më fëtyrë si... Si shumisa grave shkudrane. Viden! Eh? Viden, viden, smujta me prutu ju me të pakur erdhe, pse ishte me bujtë të dëvet në ta ditë. Pa shoqja, edhe mas këtune fjallëve, nisi me kënu lëvde të vides. Puntore? E pa fjallë? E kujdeshme, ta man e le me e kryuë me për linin. Nusja kuqej, e ullët edhe ma te i për kry. Shuko, me të vërtet i kishte sytu aja. Po se shifte se prap e kishin kap me një. Ku do t'jen ato vajzat vogla që lujshin me mund kopsht? Janë rrit, sigurisht janë martun. Në është e ishtë afrukë se si njaf. Në njëna do t'ke dek. Ishkej menja ke... Dusha. Shoqa moj dashën e t'ministi. Dusha. Kujtini moj jamet e i gjallë që kishte marrë me vete për shkodre e që kishte rrit në përstektime lërgat dhe. Dusha. Hullake. E marume, e zbet, në ftyrën e saj delikate vetëm sytë mlej ishin gjallë, vetëm sytë zez kishin jetë. Ndërlojnë aftë minore, e je kishte marrë mbes. E kur një kalamos guxon të mja prejkë. I falte për ditë, ara. Letra balonash, ashik, rokela, fugure. Ti vitë, gomë që e kishte pru doja për Trieste. Na! Por ajo s'kishte një gjuhë kur se si mja marrë. As lutit. As kërkësime s'kishin bërë pare. Ku ishte tash dusha? Përveç ati janit amel e zdim të djetër gja për te. As e bia kujti, ishte as korrin të aso kohën. E kishte nesh aty posh, në kopsht. E ta shë kuptonte se qefi i ti fminor me ardhë dhe me bujt në të shpi, ishte i përzim me dëshirin mu pa e me lujt me dushen. Eh.
Njësi e pa kuptushme. Njësi e pa kuptushme e shtynte me menu se ajo, a që holle e bardhë. E menon të pa kuptu psehin, fushën e rmajt. Zemre e limte në atë qasë, si të kishte tekun parasysh një motër të vetë. Edhe pak, e kam u njit lini prej pazarit. Kishte me jartë keq mos me gjetë. A, për rrin me pritë shuk, e? Shë, për shti e rakin pus, e për ju baj gati do mezet mirë. Rri e prite, s'ka me vonue. Mirë, të i e pritë, për shkrejnë shaf kopshtë. Qau, nuse, bani shoqja, për sile djalin kopsht. Nuse au qu, tu kuq. Kur më rritën posht, ajo qeli derzin e kopshtit, edhe eftoj, me zot le, orna. Shuku, hyn, edhe et, si t'on. Në përpar një. Po, kur gjos kishtë ndru? Për se ta shë ishte rritë bel një duke? Ma i mushë. Muret? Ma t'ullëta. Lamë t'ma t'vokëta. Shhh! Aje, i pa lujshëm aty mërëm, ishte i marsën me gjithë nur amësimësh. Erë bëm shpjetë, erë bari tri, erë lulesh, erë natë nëryshme. E për disa qasa gjithë shëndroj si për mrekulli. Drita. E pranverëve ma të bukra që kalun, unë gjallë në përblerit. Dhe u pi! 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 U ka të varë në përkumë, ma! U të kujun e përborë! Shtri një dorë e dëshirun shme ka piste një aqëm? O më shëma që më shive dalë. Pefas? O viti o nërë? E me të sipi me sytë ka derza që poqide. Dusha! Shoqe a vazër, njikja gjimeve të bora. Hyni minë shëqer të kuq, e jo avdhe. Kafja, shëqeri, makina, shoferi. Tëtë, a. E tu ja vi, shtim të shëqerin e kuq në gojtë vëllë. E kena shumë të bukur këtë kopsht mas shpijet. Zoni nusës e zxëj shukur prej anë. Hoqë të parë. I e të maras për vekim që ato fjallë shtavaritën, por... Ma nëj pat disi marre... Për heshtet zhatume. A tjerë nisi me besedu. Shumë të bukur. Mu ma ka me fartë. Ba, pse kur ishim fmi, vishim shpesh këtu veni. Kujtimet sa do të amle që janë gjithmon të razojt, ba. Gja, kjo që më nëllë dhe edhe mu të i hynë këtu mra. Flitte edhe shikonte. Nusja. Me atrot lëtëzushet, këtë rritë më e shnosh gal njetë. Oh! Rritë të një gjumë e buzën gazë, e sytë e saj qeshet. Qetët lumë. Kërë turpi i ma përshëm ishte shduk për të tjurë saj. Ai vai, komisaj, pia mia kompania, si me raku ti ke taku, ai vai, buf, buf këneta, shet gazeta, tre lek co para të gropa, gropa u shëm, buf ju trem, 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 trem. Shuku më nonte. E lumi atje që nuk din se qash me lakonia. Unë kjo smunje e holë ma brej shpirtin shpesh. Me t'i kalzu ty këto sanë kishën me t'u duk të quditshme. E noshta që sharake. E lumja ti. Me zot në atë tha. Unë më mëj mas e let vetë prej Shkodrës. Pa, kur njërë ju rrinë kështë shumë lartë vendit vetë, në këthim, si të mos ditë të para, sanë maj vogën, i banë për shtipë. Pus të soj ljutin si kur dojshin me thonë t'i qatë. Shuku priti. Për e s'fulli. Mendoj se noshte ishte mërzit aty me te e bani të jonis ka të dalë. A shkoj? Ajo së përgjegji, por vojti mas ti. Një aty, të mi disi i kopshtit. Shuku smujt me e prit ma pytin që mas e një heri kishar të buze dhe e kishka përdi. A din me m'kallzu për një vajzë të vogël që i thojshin dush. Edhe rrinte me shpik të i pari t'i ku. Nusa e se gjithë një mas ti. Aji, masi nuk muri përgjegje, vijoj me thonë. Apo s'kajmë shmetlik,
e shumë e thifën këtyr. Se dipse, për zemrë më thotë se do të ketë dek. Qanolli për aty në punglave që qenë dëshmitarët e një finis lume, se shpirë kjo të rëndit si të shifë e një kërjes të në gjallë. Ajo sot si ta prejtë rëfeja. Nusja, me zatë amë e letur, kishtë të përgjesë.